Ja ku jemi pra bashkë, tani është koha që për fund krejt të bashkëbisedoj me Fatbardhën, e cila tashmë vjen që disa herë në studion 410, do të na flasë pak më shumë për ofertat më të reja të Natyra Terapisë. Fatbardha, mirë se vjen. Mirë se gjeta, Lorata. Kënaqësi me të pas prapë në studio, na trego, çka ka të re? Po, tash ka shumë të reja prej Natyra Terapisë. Për momentin, shumë shpejt, kemi me dalë me një produkt të ri të dobësimit, i cili është produkti dobësimit me fibra bimore, për cilin njerëzit kanë mundësi me humb shumë pesh, po në mënyrë të shëndetshme, i cili nuk ka asnjë efekt anësor. Janë dy produkte që nuk po du njerë me përmend emrin, se shumë shpejt prej të hanës kemi me fillu me super oferta të këtij produkti. Ai produkt është edhe ushqyes me shumë vitamina, po të njëjtën kohë është edhe që të ndihmon ty me humb pesh. Dhe ky produkt ka qenë kërkesë e klientëve, ata që në një farë mënyre gjithmonë janë persona që kërkojnë për të humbur në peshë. Po, se ka pas shumë raste kur klientat kanë thirrë dhe kanë kërku a keni ndonjë produkt për dobësim, a keni ndonjë produkt për dobësim. Ky produkt u kon në treget e vendeve të ndryshme, se Natyra Terapi shet edhe në vendet ndryshme të rajonit, edhe na e kemi pa të arsyeshme edhe sipas kërkesës së klientave që me sjell atë produkt sa ma shpejt në tregun e Kosovës. Po, si do të përdoret, ça do të, përveç, normalisht e përmende pak më herët, përmbajtjen bimore që do ta ketë? Po, ka krejt, është krejt përmbajtje bimore, është 100% i sigurt, nuk ka asnjë efekt anësor, kështu që mundet me e përdor personat prej moshës 18 vjeçare pa asnjë pikë frike, se është produkt i sigurt, është i dëshmum, pa dyshim që na nuk e kishim marrë me i dëmtu njerëzit, nuk i kishim marrë nëse nuk i shko një produkt që veç është provu diko, kemi desht me u siguru se qka tek, qysh është puna e këtij produkti dhe pastaj kemi vendosë që me fut shumë shpejt në treg. Pra mos të harrojnë krejt se prej të hanës kanë me qenë super oferta të këtij produkti, e kanë mundësi në rrjetet sociale, e kanë mundësi në numrin tonë telefonit, që me e marrë këtë produkt edhe me pas n'shpi tyne. Mos të harrojnë që mundën me hup pesh prej 8 deri në 10 kg. Për çfarë periudhe kohore? Prej një muj. Për një muaj, Po, prej një muj mundën me hup prej 8 deri në 10 kg, varet prej metabolizmit, ka persona që mundën me humb pesh shumë ma shumë, me një kohë shumë ma të shkurt, kjo krejt varet prej metabolizmit të njeriut. Po, dhe kur kjo, po themi ky produkt, nëse përdoret bashkë me kolagenin, që tashmë ka disa herë që e kemi përmend? Atëherë është shumë ma mirë, se kolageni ty të ndihmon me përshpejtu metabolizmin, është shumë i mirë për tretje, përderisa ti e përdor kolagenin në ty ka me ndihmu për metabolizmin, atëherë ti njëjtën kohë ki me përdor një produkt që humb pesh, atëherë humbja e peshës ka me qenë shumë ma e shpejtë edhe rezultatet kanë me u Ka me qenë shumë ma i mirë. Po. Dhe të hanën, po besoj që të gjithë do të njoftohemi më saktësisht me këtë produkt. Po, shumë shpejt hanën, veç kanë me eksplodu ofertat. Pra për ofertat do të flasim sot. Për veç për ofertën e kolagenit, kisha pas që mi u tregu krejt shikuesve që kemi një super ofertë, dy kolagena me 35, edhe këtë herë ju vjen një serum gratis për fytyrën, është serum i ri që ka ardhë në kompani të ne, është ka veç përbërje të kolagenit, i cili stimulon kolagenin në lëkur, i largon rrudhat, nuk i lën rrudhat me dalë, është kundër akneve, është për elasticitet, për hidratim. Po, dhe ti ke kohë që e përdor kolagenin, kështu që më së miri e ke më së afërmi, do të thotë, gjitha benefitet që mund të sjellë ky produkt. Po, jam një dëshmitare shumë e fortë që kolageni është zgjidhja e duhur. Po, që sa kohë të është bë tani që po e përdor? Që një vjet është bë që po e përdor kolagenin, dhe normalisht është një produkt i cili, ha, ke harru me përdor sot? Dhe tash me kolageni ka ardhë me kena me shije vanille, do me thonë për krejt ata që kanë dëshirë me përdor kolagenin edhe ndoshta hezitojnë për shkak të shijes ronë që mundet me pas ndonjë kolagjen, kolageni jani ka një përparësi shumë të mirë që mundesh me pi, me pas shëndetin edhe pse jo me u knaq me shijen e kolagenit. Për krejt ata që e pëlqejnë vanillën, na e kemi. Për krejt ata që e pëlqejnë mjedrën, na e kemi. Edhe çokoladën, edhe për ata që nuk dojnë Doni shije. Ju pengon shija e kanë edhe pa shije. Po, dhe pa shije normalisht mund ta përdorin më pas tani edhe me të tjera produkte, jo vetëm me ujë, po. mund ta shtojnë në kafe, mund ta shtojnë... Bile këto kolagena tonë për shkak të shijes ty të ndihmojnë edhe me e lonë sheqerin, sidomos në kafe, se mundesh me e pi kafen me kolagjen, edhe e pin kafe, se ka persona që s'munden me nisë ditën pa kafe, po njëjtën kohë ti largohesh sheqerit, edhe... Pa i shtuar sheqer kafes në këtë rast. E po shumë mirë që një produkt i cili në një farë mënyre po të largojka edhe nga 2-3 lugë sheqer sa do jo. që e përdor prej kafes. Mirë, edhe një herë po e përsërisim ofertën për gjithë ata që nuk patën mundësi ta ndëgjojnë pak më herët edhe normalisht nuk di a kemi nevojë ta përmendim kolagjenin, e ke përmend disa herë për benefitet e tij dhe gjithë kushdo që e ka përdorë çfarëdo lloj kolagjenin, këtë rast të natyraterapisë pse jo, është benefit i cili mund t'i bëjë mirë trupit, shëndetit në përgjithësi. Po, to pra oferta 2 kolagjena 35, një serum për fytyrën me kolagjen, gratis. Mhm. Dhe serumi ishte për lëkurën e fytyrës, po, do të thotë për... E stimulon, domethënë, kolagjenin në fytyrë, është kundër rrudhave edhe e hidraton lëkurën. Për gjithë shikuesit që po na shohin, informata tashmë veç se i kanë në ekranet e tyre. Faleminderit shumë Fatbardha dhe po presim të hanën së shpejti që ta shtojmë edhe një produkt tjetër, pse jo, për gjithë ata që kanë nevojë të dobësohen. Faleminderit shumë Dhurata. Ishte kënaqësi. Miq të mi dashur, ka dalë.